Mirë mbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhë, mirë se keni ardhë Diana, Dori, Elida, Esen, Flutura, Krenare, Leonora, Merita, Sanie, Gjellane. Ta presim Zeynepën, me cilën sonte e kemi këtë webinar. Historia e Zeynepës është shumë interesante dhe shumë e bukur njëkohësisht. Përshëndetje, Mimi. Përshëndetje, Diana, si e? Mirë, faleminderit, juve mirë. Mirë. Çka ke manifestu kohëve të fundit, se ti vetëm manifeston? Jam të manifestu të ashtë një Benz, se krejt i bona gati, bi që dhe një Mercedes. Po. Do më thamë, ti e një rast shumë interesant. Rast shumë. Ato që i kom manifestu, gjitha i kom rri, të dua shumë, falë tjerë, të dua shumë pa fund, ta shbesoj se edhe që ta po mungi, po besoj edhe ta se shumë shpita. Po, dhe kemi një webinar kur të kesh kohë edhe ti të nga të regojsh krejt qka ke manifestu dhe si e ke manifestu. Jem rekullushme. Faleminderit shumë faleminderit. Na ke mungu në Zvicër, se ka qeni vetëmi seminar që ke mungu. Valam kam i pike dhe mu, po ashtu bo puna. Këto tjerët zdesnajnë. Edhe shumë interesant, se e ke manifestua dhe vizën një ditë para seminarit. Po, viza... Dhe kjo ka qeni një pjesë shumë e bukur. Viza më dullë, po ashtu të bo puna, se së skatë ma te, për po këto tjerët së mungojnë. Po. Bërzëvis, atë do t'jem, do t'a kohëm, do t'a kalojmë si zakonisht më kuhushëm. Edhe, vërtet je shumë e veçantë, mënyrën se si, për shumë, kur jenë seminar, sa shumë me vëmendje e ndjekë seminarin. Në më thonë, je aty, 100% Diana është aty edhe do në ta përthithja atë që është të emsu aty. Kuda që jam energjia ju të me ndjekë seminarat, është e vërtet 100%, po dhe me ndjekë si qona, do këtë që i ti janë formije, edhe qona punaj. Me më ndjekë, se i lëshaj videot tua, edhe largoni plakët emocionale, i shka po më trazën trup, pa e ndë gjumë në asë një hanë punë shkaj. Bili ka i gjithonë. Së në zgjohë në ora 5 më gjesë, edhe në gjashtë të gjysë nisë nga prej prinsrejnit ka i kom kandidat, kështu që dhe me thonë një orë e gjysë, ja kështoj vetës time edhe videot dhe gjoj vazhdimisht. Së të thamë gjitha po, aman këto largoni plakët emocionale, dishka ma kanë gjëshu edhe shpirtin mrena, se kur qëtë kanë zaj ma mirë. Dishka o të ndodhë me mu, shumë interesant, shumë mirë jam. Po, e di se e mirë. Dhe ti... Shka të më ka të ndryshu. Shka fletë kryon e din t'i kërë. Më ka ndryshu edhe ftyrën, edhe pamin, edhe trupin, edhe gjitha, edhe jashtë edhe mrena. Dishka jam shumë jam e lumë për. Bravo. Falë të jemi mozat të dua pa thundë. Sot i përshkujt mirët të tua, vëdëm ishala dhe zotit të këtënë së për ti neve që përna bësh, që përna japish kajta për informacionet bukra, edhe zotit ishala që përblen me familje, me shëndet, me gjitha, se me të vërtet të kom një ndryshim jashtë apo një shumë të madhë. Jam shumë e lumëtur për këto lajmet bukra që i ndave me ne, ja ku i kemi e dhe Zeynepën. Mirë mama. Mirë mama, Zeynepë, si e? Mirë shumë. Si ke kalu? Mirë se i zhej. Shumë bukur. Mirë shumë mirë. Kemi bashkë sonte. Ja, dhe njëmë shumë e lumëtur. Me Zeynepën, jemi njoftu kur kishim në një mënyrë ku iftonim disa femra, të cilat do kishin më shumë guxim ta tregojnë pak historinë e tyre. Edhe
Atë kemi fillu komunikimin e parë me Zeynepën, ajo e bëri një shkrim, ku tregoi sfidat me të cilat ajo përballet në jetë, edhe si ajo ka mund që edhe prej gjithë sfidave të jetë kaq e bukur, kaq e mirë. Kaq përçuese e dritës. Faleminderit shumë. Edhe pastaj e kur e pa thesarin në I Am Power, ajo vërtet zbuloi një botë tre, edhe ne jemi të lumtur që e kemi tash. Në skuadrën e zjeruar e kemi trenere motivuese edhe sonte është këtu bashkë me ne. Jam shumë e nderuar. Gjithashtu. Shumë. A mund na tregosh Zeynepa, si ka qenë ky udhtim, si fillove dhe si në fillim për shembull si vendose që ju vetëm thoma më kthyte aty në fillimet kur unë thonte duan pika shkurta, do të thon prej nga 23 qershori, ku u takova me ty në mënyrë virtuale, e për tjera gjona do vi prap për histori suksesi këtu më keni. Me 23 qershor pra si e cek edhe ti një postim t'ju e në Facebook, e mora një minut ko, e lexova, po si një femër muj me thonë që gjëherëm ko morë vendimet shpejta, s'ko më ndua shumë, se ne jemi rrit një shëshri tradicionale, ku ka dhe kritika dhe gjykime, po vërtetën në jam sfiduar me një smundje që quajtur skleroz multiple që nga viti 2004, se si ka ardhë dhe qa ka ardhë, unë e di tani, gjitha e di, kom zbulu të vërtetën në I Am Power, po mui mjë thonë se këtu sonë të du me folë vetëm për qëfar mund të bëjmë veti kurse ne nuk e jetojmë momentin tani dhe harrojmë të jetojmë, harrojmë vetën për çka jemi ardhë këtu. Normal që muj me marrë një shembull si një lumë që e ka një rjedhë normalë në shtratin e vetë, nëse hudhim për log aty, normal që i nxinet fryma dhe do shpërthej dika. Të kthej në aty ku unë njoftovane me Mimin, me Mimozën e dashur. Mimi e kish vu një postim të klubi femra shqiptare, kërkojmë heronjit të shëqërisë që janë sfiduar me një smundje ose një sfidë tjetër tjetës. Dhe së më ndova shumë dhe ndosa që thashun do e tregoj sfidën teme, për së cilin sfide e ti është e rëndë, se balafaquat vetë me ta, jeta së është kopsht me lule, po dikuj ti ata kënë fati pak ma shumë sfidohet, edhe unë i thash Mimit po unë dua të tregoj për sfidën teme. Nga viti 2004, dhe më thonë, operacit për herë të parë të mua, më pirja e shputave të kamve, dal nga dal të në gjitë lartë në ekstremitet e kam, të më humbe dhe fuqia dhe ekuilibri, ishë diçka e panjohur për mua. Isha e re në dy fëmijëve, moshën 29 vjeqare, fillova me kontrolat tek mjek dhe me ekzaminime, rezultoi rezonancë që ka sklerozë multiple. Nuk e mora shumë serioze, se prapë kisha një vullnet, një entuziasm, si së është asë gjë, do e kaloj, do. Po, si kur mos ma kishin thonë doktorët, se kjo është një smundje pashërushme. Dhe më thonë ata e mbjellën një frikë të une. Fara e pare, frikë si e mbjellën, po prapë se pranoja, une në rreth, shëshnim, familje, prapë thoja, s'ko ma zgjo, për tre mujë do e kaloj. Më thonë, në e mboja pak në veti se në familje shqiptare kem shumë dashërinë me njëni tjetën edhe kem dëshirë t'i rujmë edhe tjërë. Pa. Kisha dhe dy djemë bashkëshortin, dëja t'i ruja dhe familjen e bashkëshortit, normal gjithë e përjetojnë, kërë shojnë të një ri, mës me pas, heshën familje, lërmën familje. Dhe shasë ka ma zgjo, unë e kaloj, po, kërë mjekët ma thëshën të kundërten, ishin
dy rrymat të une që bëshin deshje, unë një mënyrë të isha ju, unë e kaloj, po tjetra, po doktor të është kuha ta që ka përparu shkenca e kanë po, ata po thujnë që është e pashërushme, ka kurim, por s'ka shërim, asë një hezë dhe jetë pranoja që s'ka shërim. Kom provu shumë alternativa. Her pas herë kom qenë jo dhe disiplinuar me terapitë e doktorve se kur shisha që nuk po funksionon diçka me ato terapi, unë doja të provoja tjera. Kom pas shumë dështime. Dështimi por ka qenë me terapi doktorve kur shpresa më e madhe ishte aty te një injeksion. Nuk dua t'ja e pemrin se ndoshta dikush e provon dhe ka besimin aty dhe në zutja unë besimin, se mund të tjetër kush të në bënë mrekullia jo. Po sa shumë e pata shpres, me gjithë se ajo nuk u dha e plot, se ishë me munges, po në thomë sot fatë barësisht që ka qenë me munges, se ato dinit bënjen edhe kunder efekte, aty ku nuk pash rezultat, e pash dështimin e parë. Dhe u të shprova, vërtet u të shprova. Po prap, forca e me murin grit, doja të provoja që farë do më thësht e dikush me terapi alternative që e kisha me dhe dje që nuk e mbënd diçka kunder efekt, du me provu edhe pse na shëshrit shqiptore dim kemi shumë këshilu, si jo kjo zbën, jo jo zbën, po unë doja. Edhe qëtë herë e lejsha një dritë, në fund të asaj që nëse kjo se më bënë mirë, do provoj tjera, do provoj tjera deri sa erdha te I Am Power. Një rrugë gjatë. Se në për undër prej lidhja, do ta përsëris edhe një herë atë do të thotë qëfar do të thotë një diagnoz e cila jepet nga autoritetet. Edhe po ndëgjuam tash se rrjet i bindoke tjera. Po. Dhe si e zdeni ju mim, unë e cek aty sfidën teme dhe nga aty unë nuk të kam njoftë për para. Asë një video tonë s'kam dëgjua për para. Asë se kom pas i din, fatë kësisht kush është I Am Power. Po e ndjeva energjinë tonë. Po. Edhe aq më do kësi unë fluturova në qilë. Alo? Po Zenepe? Po më dëgjoni? Po Zenepe dëgjohesh tash, super dëgjohesh, po prapë do të thotë unë e përsërita pak atë pjesën që kur një autoritet ta fut një mendim, po. Edhe sa i vështira është ai mendim, pastaj të ndryshoj, se Luis Hay thotë çdo gjë është mendim dhe mendimet ndryshojnë. Po. Ti vetje, do me thonë, si një nga ato luftaret, ta quajmë. Po. Ta luftojsh atë mendim. Po, vërtet që e kom luftu shumë, po... Po përshfaqen edhe ato simptomat fizike, dhimbjet, ajo është... Po. Vërtet, akoma më e vështirë për tu. Po. Po e vërtet është ajo, po unë ndoshtë se s'jam e te e për thëmë se jam një luftetare shumë, shumë me mape. Se kom sfidu shumë gjona që s'du t'i ceki sonë të këtu. I la për betejën e fundit. Unë do vi, kur të kry betejën e fundit, një histori suksesi ku do e festojit gjithë bashku edhe ajo është pikë veshtrimi e. Pra, në doktor pra që një persona autoritativ pra që jënë e mbjellën ato, ata e kanë detyrë, ju falenderojnë edhe aty në përgjith kujdesin edhe përgjith qka që kanë bërë për mua ta, pra ata e kanë kryu shkollën dhe shëqyrë që jënë, pa mderi që jënë. Po, si mos nuk ishtonë, si mos nuk ishtonë mua, si nuk e kje smundje, e keni smundje të pashërushme, unë besoj shumë ma shpejt dhe ja kësha dalë. Po në ndija jam e i mori, nuk i di a këto që sot i di. Nuk isha informuar me këto që sot i di.
Edhe Zalepe, po, cili ka qenë motivi më i fort që të shtiu të nisje këtë rrugëtim? Do më thonë me empower. Po, po me empower. Po, ajo motivi erdhë, ajo mu merë një dhoratë, më rëndë si një surprizë. Se edhe pse se njëhja kush është empower, unë pas ju fute në empower, unë duke mësua, duke zbulu kush është empower, duke dashnua për ditë ma shumë me ta. Tashu në këtu du të të pysë në fillim kur ke hy në empower. A ju ke të regu tjerëve, qka të kanë thanë edhe... Po, unë isha një kurs online për biznes, tu nga shpia të e kryë, dhe i tha me gjatit, pasi e bona unë publike me atë postimin të me juve, më flejten shpirt dhe unë atë natë kursin isha, po mendjen e kisha të ju, të empower. Po. Thash në gjatë ndu të marrë tre nivellet një platform a empower. Tha, kush din ti që ka është a empower? Tha, kry që të orë, tha, se të vynë, tha, ti pri shpije, bëndë di qka. Thash, o, mu kjo se më interesën hiqë. Thash, me du a empower, du, thash. Tha, e din qka është, thash, nuk e di, po unë që aty po besoj di qka, thash, o, ka ma ndjenë. Thash, mu së më interesën, unë e dua, thash. Thash, okej, ti edhe më smidha shporet, se normal që financat i kishë bashurti në gjati, se sot është për krasi maj modhi jetë, ka qenë gjithmonë, po në atë pikë më kundërshtoj. Po? Aty më kundërshtoj, thash, mu s'mi intereson, unë e dua. Thash, nëse s'mi jetë ti, thash, unë komi i gjithë dikun. Thash, i lypi hua, thash, dhe unë dua të regjistruam në Empower. Okej, tha, masi ty duen që të shishta s'ki nevoj, ta mi kërkuparet, po. Edhe kjo ka qenë që unë isha shumë e vendas që të regjistruar në Empower. Edhe është vendimi maj mirë jemi. është vendimi maj bukur një jetë. Sigurisht, ndër. Sfidat në vinë edhe për të na treguar kush jemi, edhe për çfarë kemi ardhur këtu. Okej, po, a ka pat dikush për shembull që ka thënë çka është, ose të thotë diçka negative? Kom pa, jo, negative së më kanë thënë, po kom pa njerëz edhe shoha dhe sot që janë shumë indiferent, nuk pysin, nuk pysin, thjesht, e respektojnë këto që ka bojon, po janë indiferent shumë. Shikojmë, vetëm të shofën, se që për do të bëhë. Shofin për mes telefonit, edhe pse do i hapim kafe, ose rrim, ose asun nuk jo hynë tim. Po? Po, as nuk e më pysim, se këtë gjona e kim sua dhe ti shumë bukur, si nësës kërkojnë këshila, mos ju je. Po, shumë e sakë. Ta është... Këtë diferencimi me tjerët, në basi ata ka njësura i ndryshimi të vetja jote, si ka qenë? E kanë po një ndryshim shumë pozitiv, jo veshë në mua, po edhe në familje, se një familje kur nana, zonja shpis, është me ekuilibruar, është me hareshme, gjithë janë ma mirë, gjithë ndryshojnë, e kanë po dhe tjerë ndryshimin, edhe në gjona tjera. Por ende, unë tash i kuptoj njerëzit që është ajo egoja, që janë njerëzit mirë, janë dashtë në krejtë, po pak ajo egoja nuk i dhe janë që të pranojnë realitetin edhe të thujnë, bravo se... edhe shumë kanë nevojë ndoshta, dhe ata morin jo shumë, po se cili kemë nevojë për këtë mësime. E sidomos shoqëria jonë shqiptare që e Kosova që kemi pas luftë, një vend në tranzicion, kemë përjetu shumë gjana, kemë hup gjithë pasurinë materiale, kemë rritë fëmi në kushte, jo normale që du të më rritë fëmija. Gjithë ato kanë ndikute na. Kemë humë gjithë pasurin që e kanë ndërtua me vite, gjitha tu kanë dikua.
Edhe unë na tash e vrej ma mirë se, jo ma mirë, por 100% se për para, se cilin person që e shofim që ka nevoj për këto mësime, po absolut nuk e pranojnë. Nuk e pranojnë. Po, deri sa, t'ju takon ftyra për muri, aty është një shpull që të thëtë zgjohë. Po, unë them, jem mbështet ma për muri edhe s'ke ku të shkosh, ose nëse mbase ke një humner ku mund bish, edhe aty së mbështetesh edhe para, së shkosh se ke shumë zjarë, atëherë ma kërkon një zgjidhje tjetër, e cila është shumë më konstruktive, më e lehtë pas një pasoj. Kjo është pranimi një sistemi të ri. Po, më e mirë një preventiv, se sa... Po, ne si qenje njerëzore nuk e kuptojmë këtë, se është preventiva. Pa, e humbë shëndetin, ne nuk kërkojmë, edhe nuk kujdesemi për shëndet. Momentin që e humbim, atëherë mund tjetë vonë, mirë po? Po, mund tjetë vonë, po prap ma mirë vonë se kur. Po, po gjithmonë prap ka rrugdalje për njëri unë i cili vendosë. Po. Nuk është e letë, po edhe nësë është dikush që këtu dukem në po, dukem në dëgjuar dhe kanë me po këtë vitë. Janë situatë, si unë, tu balafaqu më një smundje ose eksaktësisht me sklerozën multiple. Mos u deshpro. Sepse mund t'ja dalësh. Nuk është letë, po është e mundshme. Se ne për përsëri u ndërpre lidhja, diçka me siguri internetit të këti. Ko pas kohën është të përkom shkëputje interneti? Po, Zenepe. Zenepe, tash për shembul, ti dalesh edhe flasesh në publik edhe duket se ke fitu shumë vetë besim. Në fillim si ka qenë edhe, farë ka qenë ajo që ka sjellë vetë besim të këti që ti dalesh edhe. Se dalja në publikë është shumë e frikshme për shumicën e njerëzve. Po, në fillim, e kisha frikën pa nga kritika, dhe gjithmonë e kem nga rrethi i dyti i familjes. Se shfar të thotë, shfar për bënë kjo, pëse anë e kënej, po, me një mendje, ju mi, nuk jam të bodi qka kundraj dikujtë, jam të mundu me bëmë atë mirë për veti, po dhe për tjertë. Kjo ka qenë motivi mas shumë të që më ka shty që du mas parti për veti, po unë dhe jem ajo inkurajusja dhe për shumë njërës tjerë që balafaquen me të njëjten, kalojnë rrugën që po kalojnë. Kjo ka qenë motivi që më ka shty edhe në qoftë se gaboj pak në artikulimin e fjalve ose diçka, nuk është fundi botës, gjithë njerëz jemë, asë gjësë është gabim, më rëndësi që ta kemë qëllimin e mirë. Në basë në tërësimit në Empower, cila është ajo arritja jute me madhe? Arritja e me madhe është certifikimi për trajnere, po normal dhe ndryshimi dhe e fitimi prapë i besimit të këvetja dhe njohja e fuqisë timet brëndshme. Se nga ty mësova, se unë jem maj fuqishëm është ajë që së shone pasqyrë. Cilat ushtrime kanë qenë ato që të kanë timu ma shumë, ose qka për shumë ti e ke përdorë ma shumë? Unë për 6 muaj, afrogati 6 muaj komponuvish me nivelin e parë. Fillimisht mas shumë ti, po nivelli parë gjitha për mua janë dëshira juaj, urdhë juaj, si pandërprej i kom dëgju.
Zdi që ka të ndoj, Mimuza. Nuk di që ka të ndoj. Deklaroni fuqin tuaj. Gjitha, seminaret. Nuk po di që ka ndoj. Metodat, lirimet. Edhe në seminaret. Ti ke shku radha, zi edhe i ke ndjek krejt. Gjitha i kom ndjek. Gjitha i kom ndjek. Edhe i kom përsëri. Edhe ke qenë shumë e uritur që ti dëgjojsh, apo? Po, mu nga do këtë qka, kur i ndëgjoj tjerë që përtojnë me hi, thamë po kjo është mundësia ma e letë. Po? Në shpi. Mundësia ma e letë e mundshme, gjitha të gatshme. Në shpi. Po. Ushqesh kur dush, pin një kafe, ato i ndëgjon. Nese, po. Nese si u bosh bezdi familjes, mund dëlshesh edhe me zotë lartë, se kontribon edhe të kata, me gjithë se na po përqojmë, po i transmitojmë edhe të kata, dijen që e morim na. Po ne si ju pengojnë kufjet në vesh, ne si si nona që jemë gra, mund të shërbim edhe punë të në shpi për gadit, po. Pastran, një kosisht edhe mëson, a ka mundësi ma letë, nuk di që mundet me pas mundësi ma të letë. Edhe që mundet dikush mu justifiku, jo andej, jo kënej, kjo është mundësi a vesh, zëtë, ta shpërblehet Zoti ty që ne e gëdhon këtë mundësi. Me gjitha dëshira të ondra tua që të realizofshim. Nuk ka mundësi ma e letë, nuk ka mundësi ma e letë, gjitha. Në telefon me vetën gjep, ti kesh gjithë këtë një uri, gjithë këtë pasuri, i minjerari. Po sepse të gjithë të drejnim të gjendë diçka. Unë them se, prandaj unë ju sugjeroj shumë që ti dëgjojnë të gjitha. Nga se ndoshta atyre që janë fillim u duken shumë edhe thujnë kur do i përfundoj. Po kur ta kujtojnë se ato e kanë në ndërsimin e përhershëm, ato i kanë gjithmonë audio të ati, dhe ajo nuk ka diçka që detyron dikush, ti nëse donë dëgjosh gjërat mira, i dëgjon ato, nëse s'donë, rish në Instagram, i shikon në jetën e mirë dikuj tjetër, mend se ta rregullosh jetën tënde. Unë nga dy... Edhe ti realizosh ëndrat tua. Nga 2020 nuk kom qenë istore e seriale vasë njëherë, po klas drejt e debateve politike, dhe që ka që më kontaminusja, gogja shumë kam qenë, prej nga 2020, antarësimit në Empire, unë më nuk shqyqoj lajme, nuk shqyqoj debate. Gjithë që ka për mua është, që ka dëgjaj edhe lexoj në lidhje me mësimet e duhura që po më duhen shumë për jetë dhe e di që po lotra shëgjim tek familja jeme. Në tash, qëfar kuptimi ka për shembull për ty, thonja nga Napoleon Hill, qëfar do që mendja njeriut mund të kryoj, ose të perceptoj dhe të bëj vetën, të besoj, mund të ari? Është shumë, shumë e vërtit. E gjitha është e vërtit. Se unë edhe kom marrë në këtë pikë se gjithçka që e bim, me çdo gjë që çdo rrethon që e krijojmë vetë. Mm-hmm. Sigurisht pa dije, se po ti kishim pas këtë dije, normal që kishim kriju rrethona të mira, të shëndetshme për vete, ato që i dëshirojmë, po normal që i krijojmë rrethona kur nuk i dim gjonat e duhura. Po, se ne për, në të vërtet janë me fatat e njerës që të njohin ty, sepse ka të qka për te asaj që duket të ti. Ato sytë të tu, do më thanë, ka një shkëllqim, ka një shpirt që vërtet ka ardhë në këtë botë që jo vetëm të mësoj vetëm, po edhe tjerët, se e fuqishma është ajo që e përqojnë sytë të tu. Shumë faleminderit. Unë sari kom pasi të sytë tu, unë e kom qaj. Kur ishe ke fabrika atëherë, e tha një fjalë që unë zdo e haroj asë një herë. E thash, këtë nuk e tha Zenepja, këtë e tha diçka brenda Zenepës, diçka më e madhe se Zenepja. Nuk ishim vetëm, ajo goja jute ishe vetëm përqusi disa fjalëve. Unë e vetë një gëmë të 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 universi, gjithë herë ka qenë me mua, se e di që në i herë dhe kom pyt vetën që farë kom botë kjeqë, se nëse më trahtoj lotet në dokonë më falni. Po, Zenepe tash këtu për shambull shumice
Nga nerë, kur në ndodhën diçka, atëherë pyesim vetëm çka ku bëhet keqe. Më njëherë çka ku bëhet keqe, u kthesha, u rikthesha. Unë që nga fëmijë kam qenë, kam pasë dhe mshuri për tjetë. Po normal, unë këtu zdu t'i ceki, se unë të se pata disa humbje të antarëve të familjes, që vërtet unë hajsha bukë, po nuk isha këtu. Veç fiziku jam ish, si që kishtë në isha qëtër ka. Ajo është që në harrova vetën. Edhe pse lufta, rrita dy fëmijë të vogël, ashtu. Po, sot nuk kom qenë ajo që kom dash të kërkoj mëshirë as njëherë. Nuk kom qenë ajo që kom dash të tjerë të mshojnë me sy dhe mshurie. Atë forcë më ka dhënë Zoti. Gjdo herë, edhe në sytë të tjerë, kur kom pa duke më mshiruar, kom thonë, jo, unë jam mirë. Pra, kam sfidua vete. Njerëzit, edhe kur i ke krejt në regull, kur i e krejt në regull njerëzit, do më thonë ka, e kanë tendencën që ta gjenë vetëm atë më të keqen. Sepse ashtu janë mësut, fokusohen vetëm tek ajo pika e zezë në gjithat bardhësi. Dhe... Po. E kom gjithë forcen, e kom gjithë forcen, mos mi mungoj asë gjo fëmijëve të mi, të rriten me dashni, mos mi mungoj asë në tavolin asë gjo dhe përkundër në doj vështërësi sisteme. Po sot jam e forcë se qisha. Po, pas 5 vitesh dhe jem edhe me e fort. Unë besoj se më brezo vitë të jetë një e ndryshim tjetër të ti. E shpresoj shumë se të trajnimet e fundit që i kam marrë, ka diçka që edhe për shërim total. Po vetë se do t'i praktikojmë, do t'i aplikojmë. Po. Se mësimet janë shumë, por duhet aplikuar, si që të gëjë Leonora, Suzana, Dina, që i kanë aplikuar ato që i kanë mësu në Istanbul, edhe vërtet ato, aty për aty kanë parë rezultat, edhe duhet aplikuar. Sot bile nga trajnimet e fundit që jam të marë, sot e bëra një meditim që dhe bëjmë mbrëzovit për lidhje me këtë vetën tonë të lartë, me energjin tonë hynore, me Zotin, ose si e që... Unë jam shumë e sigurt në këtë shpi. Po? Shpina e empower. Po. Që fa të sfide që më paracitet e di që e kam qelëse? Po. Gjithmonë vinë përgjigjet, sepse unë atë punë e bëjë unë vetëm kërkojë. Unë këtë punë e bëjë 24 orë, edhe kur fle. Sepse, për shembull, Napoleon Hill në ka tregu vazhdimisht se aje ka shkruajt librin momentin që është lidh me vetën e lartë, për gjigjet i kanë ardhë nga aty. Tek mposhtja e djallit, të kapitulli sekret, e tregon mënyrën se si ai ka bërë këtë mastermendjen edhe mastermendjen me personat cilat nuk kanë qenë aty, po vetëm në imaginatën e ti. Po tash? Po, Zenape, u këthevë, isha të folë për Napoleon Hillin. Po, vazhdojnë. Edhe tregon për shembull Napoleon Hill se ai është lidh me vetën e lartë që ka arritë mandej të nxjerrë publikimin e librit Ligji i Suksesit. Edhe në poshtje e djallit. Mirë po, nuk ka një mënyrë më qartë që shpjegon si është lidhë. Se në gjithë dumë të lidhemi, në ndonjëherë kemi atë lidhje, do më thonë, unë e kam pat atë lidhje, kur kam qenë shumë e rë, më ka folë për sëri, mirë po,
një kohë, në një periudhë errësire të jetës time, ajo lidhje u shkëput dhe unë s'kisha më udhëzim hyjnor, si them, të më tregoj dikush, diçka të më tregoj se çfarë do arri, por kur të flet ai zë, ai të flet aq qartë, do të thonë atëherë ishte shumë i qartë, mimoza ec drejt, mimoza shko, ndershëm këtë jetë se do arri shumë. Edhe prap, do të thonë, në njëti zë u shfaqishte edhe më vonë, kur them, në ato momente që kam qenë shumë keq, atëherë nuk është shfaq, pas e kërkoja prap atë komunikim, po s'mund që ata gjej. Edhe tash, do të thotë, është një metod me cilën ne lidhemi, interpresim mendimet negative, sepse mendimet negative nuk lënë ti tjeshtë qetë meditim. Edhe futesh në një gjendje në cilën ti pastaj kryon ato imazhet ose ato imaginatat për çdo lloj çështje jetësore e cila çfaqet. E kjo domethën ka të bëjë edhe me shërimin, ka të bëjë edhe me shumë aspekte të jetës. Nëse e ndoqet atë certifikimin e fundit që e mora nga ky institut amerikan. Është vërtet diçka shumë e fuqishme. Edhe prandaj ky trajnim për shembull në Brezovicë është vetëm për nivelin 5, nuk do ketë incizime, nuk do të ketë, do të ketë incizime, por do të jenë për nivelin 5. Ndërsa ato pjesëmarrësit do mund të ti dëgjojnë ato meditime, ato informacione vetëm kur të jenë seminar. E unë besoj se do të ndihmoj shumë kjo zënë. E di. Jo, pa qeter. Pa qeter. Unë gjithë herë, gjithë seminarë, gjithë që e ndjekë, ndalin për te i pritëshmërive të mija. Nuk dishaj as pak nas një punim që e bënë mimoza. A mund nga përshkrujsh pjesëmarrjen në një seminar, si është për ty? Çfarë ndjenja është janë atje, si janë shoqëria, njerëzit aty? Unë e përjetoj edhe rrugëtimin. Dhe më thonë, zakonisht një muaj përpara ju e caktoni datën. E përjetoj edhe atë rrugëtimin se e vizualizoj, e imagjinoj atë vetën në bazë se për herë të parë nuk e kam ditë, për shembull, tash çdo herë e shoh vetën duke e pa që shkemi kaluar në të tjerat, po çdo herë më del më mirë se erën tjetër. Se ta përshkruj, për shembull, njerëzit që ta dua ta përshkruj seminarin e Istanbul. Unë nuk isha e pajisur me pasaportë. 28 ditë për para së zdi, edhe nuk isha informuar që ka munges materiali. Po, nuk e ke ditë se s'ka pasaporta, po? Po, kish munges, edhe kur shkojmë na aplikojmë për pasaportën, ka munges. Edhe ne kishim bërë rezervimin atje për hotel. Ne gjatë i thëtë, okej, okay, shku në ato para, po sësh dertë, thash jo, unë thash atje jam, unë atje ku me konë, thash, si kime konti atje? Po pasaporta, thash, unë jam atje. Edhe i fusën e në kufer robat që të isha mi marë, edhe i këshë e onë, ti po shë e onë. Ajo dituria e sakt. Ti po shë e onë, dhe të kemë, unë e kome konë atje, së më intereson. Po, a i po thot që s'ka materiali, unë i thash një herë, një ta fërmi që kishë e një ofke që, thash, thuj një herë që ma bëse se i kishë kështu, jo e thas ka shansë vetëm personat që kanë caktuar për më shku operime, thas se për seminar e kështu, absolut s'ka shansë, thash, okej, okay, le të thotaj s'ka shansë, zoti dënë në kumë konë atje. Edhe me vizualizime, ato që në në kemë suti, për që di një ditë për para, na thanë hajde mërë në pasaportin, shumë falim dirit atyne, që në i kanë bo, e ma shumë falim dhe në sime, vajem pa e rëmi moza, që miliona herë, edhe në gjatë ju që ditë, thash, okay, a e shë, që dhe më thonë, besimi, unë kom besu, ta cek që dhe biletat i kemi nda, para se me morë pasaportën. Po, kjo është dituri.
I kemi nda dhe biletat, se dia una i falëndëru una shumë, online mi ka prej biletat e i ka pagu, kom thonë merën veshna me ty, vetëm dojmë ati biletën, se dhe pasoshi do vjetë. Një ditë për udhëtimi, jem shku i kemi bo, i kemi marë pasoshi. Edhe ajo udhëtimi prej aeroportit, e deri atje ka qenë shumë, shumë i knashëm me grupin që i kemi marë. Po, pastaj në grupin keni qenë pastaj, shumë interesant. A ke qenë me atë që nuk e kishe atë afatin e, jo, e pasaportës? Po, me arzien, po. Arzien, po. Me arzien, u bo pak, një, me arzien pak në shkutën, po edhe asoj funksionoj. Po. Pastaj në atë kombibusin e taksit, na e dim që fa knashtie, edhe ato vishtërësit, na i gjikojmë pozitivisht dhe knoqëm. Po. E lirë mo, kur u takum gjithë grupa, shfarëmsimeve të mërkullushme, shfaralutjeve, edhe këthimi e derin shpe, edhe shumë, shumë dit, në rrimet atë energji, me atë entuziazm, plus që mësimet i kemë të përjetëshme. Ato ja futen diturin tonë. Po. Në të uta thot me lot, po qeshi, Diana thot oj zene, për peshqit në detje, për tërë janë në zjarë, po ashtu jemi. Rozarta thot po unë që nuk vizualizoj dot, Rozarta do të thot vizualizimi është me të vërtet nuk është bashkë i letë që ti shikoj gjërat, mirë po ka metoda me cila ti mund të arish që ta kryojsh një farë imaginate të mrekullueshme. Suzana Cena thot, seminarin a mund të ndjekim online. Online vetëm ata që janë niveli 5, kur do jetë pjesë e nivelit 5. Sepse niveli 5 akoma po punohet. Edhe do t'i kalojnë krejt nivellet, po të hapet niveli 5. Ndërsa ndryshe nuk do t'jetë niveli 5. Si kështu, si trajnim në vetën, nuk do të shitet kjo. Ka shumë komentet mira për Zeynepën, vërtet unë ndihem e lumtur me gjithë ju që jeni Antarna Empower, sepse jeni qenje shumë, shumë veçanta, shumë të mira. Edhe pse krejt njerëzit janë të mirë, edhe ne nuk mund të temi se kjo është e mirë, kjo është e keqe, por çdo gjë është mirë. Çdo njeri i lojt vet, do e gjej lojnë e vet. Po, Zeynepa, isha të i lexu komentet, shumë komentet mira për ty. Unë të dëgjova, po kam shkutje interneti, po. Zdi edhe se unë të energjit, ato energjit kunder nesh pak po më... Po ja dalim. Unë, kërë pata atë emisionin të Ermali, atë natë që ishte live, doli një x shumë mes ekranit, një x i ku që asë njëherë nuk ka ndodhë dale. Se e diktu në energjitë se nuk duhet kjo gruhe të dajet flasë aty. Nuk duhet shumë njërës të shojnë këtë. Shumë interesant. Mandej... I falenderojmë edhe pse nuk i dëgjova komentusit, por shumë, shumë falenderojmë për çdo fjallë t'ju. Se edhe nga këtu çdo herë me entuziazmojnë, me inkurajojnë,
gjitha janë dashuri, dashuri pa kushte, pa interes. Lëm ne që jem aty dhe kem krijuar një fistri, a e pa. Tash, Zenebe, si është një dite jote, ose jeta jote pas disa vite që jena na empower dhe ke punu shumë me vetën, në krasim me para se tjeshtë. Sa po zgjuam nga gjumi, janë disa minuta falënderues, që na u dha dhe një ditë me afirmime. Tash jam në Ramazan, po më knosh një kafe të pinë me ngjesme në gjatin, se kë shkon për punë. Lexim libër, audio, video nga platforma normale dhe punë të shtëpisë, përgatitjet. Pak rrjete sociale, promovime, ndoj bisedë ndonjëherë me persona që interesohen dhe kështu është një ditë që unë edhe kur i përcjell gjithë për punë, nuk jam vetë, jam me Zeynepën teme, fëqinë teme në brëndshme, së ndjenë asë një herë e vetmume, jam paqe me vetën. Një ditë e zakonshme, gjithë ditë e jetoj. Ti s'ke përjetu ashtu të të kundështoj e buri, pse mëson, ose... Jo. Nuk e patë, është interesant rasti ju, edhe në gjati shumë është mendje hapur edhe i merë mësimët i aplikon biznesin e ti. Ndoj herë bie me energji se është me një biznes që është i detyrum nështë edhe takoj njerës tjerë me energji tjera dhe kur vije me një herë në e vërej, thamë sot, i paske ullë energjit, ka një herë dhe me shakë. Ka një herë dhe me shako, po unë këtë nuk po qëjnë në për seminare, me më ngrit me energjime, se po i humba të energjime. Se po i shpër në dënë këtë, po s'kom qëra në papi kafe me njerë se biznesi e do kështu e do kështu. Unë me njerë i thamë, bëna teknikën kështu si duhet të thamë. Nuk moje në dhëtë si ti aty më do palidhe me thamë këtë pas ka lujtë. Po nuk duhet të afose me sa. Jo, edhe djemët i besojnë shumë të mësime, edhe pse nuk, unë po du mi po ata që për mërë një libër, sa ja u di unë lirën, po ata thonë, mam ti po i lexojmë, po di e që dhe na po i din që ato gjona, se i din ti. Po, ne kur kemi qenë tri edhe ne kemi ditë shumë. Mos arrojmë vetën kur kemi qenë tri. Jo, është interesant, se ndojherë, unë i lexoj dhe kur i thunë ata të njëjta gjona, thonë, po ty si ke lexuar këto, e, pra, për shenë që në bëjti. Po transmetohen mendimet. Po, sepse mendimet shkojnë për një mendje të tjetra, edhe kjo është diçka që... Ta është besit pytën diçka, besë Shabani, thëtë, se ne pësi shikon gjërat para antarësimit dhe pas antarësimit. Po. Para antarësimit, i thëmë besit, unë e erdha një moment që vetëm për mbijetes dikur, nisa dhe me i shupak shpresat. Po, prapë thëmë, Zotim ka dashtë shumë, nga gjapë se kur bia me flejtë, kur ki diqka një sfidë me vete, mund dhe të më smërgjumi, po, unë ju pata zbun mure, mendimeve negative. Oshtë shumë interesantë, unë bia, po së mendoja asë gjo së mendoja. Hiqë, nuk doja të mendoja për nesër, si ka më konë. Në ato momente, për shambull, se momente sfidu, sa atëherë neve në paracitet ajo mbrojtja dhe... Po, ajo ka qenë mbrojtja që... E mbrojtja e brendshme që vjen, do më thonë. Nëse ne nuk kemi mundësi gjejmë zgjidhje nga mendja analitike e cila vazhdimisht mundohet gjejë zgjidhje, por nuk i ka zgjidhje. Mendja nuk i ka zgjidhje. Zgjidhja është
Është dikun tjetër. Si dhe është dikun tjetër. Sot janë shumë ndryshe besi. Sot një mjeshtër i vogël i mendjes jam. Që dua të rritem. Se ne jemi destinuar për rritje. Po se ne për kështë vetëm pas 5 vjetëve. Pas 5 vjetë, për këto 5 vjetë, edhe shumë herë ki mu futi këto, për histori suksesi me mua, për triumfe, çdo ditë mirë, ma mirë, ma mirë. E shë vetën edhe një ndërmarë se një biznesi. A ke caktu me sakt e qëfar donë? Po. Se ne për shembull kur kërkojmë diçka duhet të jetë shumë sakt. Një si shkosh restorante dhe kërkon sakt çka don të hash. Se nuk i thuish kamarierit mi sjell gjitha. Janë menu se s'mund i hash këtej. Edhe me dëshirat, edhe me ato hapat, me qëllimet, hapat dhe të qëllimi, edhe ato duhet jenë. Aqë sa i besojmë që t'i arrim ato, sepse suksesi sjell sukses edhe shtohet. Po. Me hapa dvegjel, deri të ëndra e madhe, dhe ëndra duhet jetë gjithmonë shumë e madhe, sa tre jetë, deri sa ta realizohet. Unë fillimisht kur u futa vetëm që për ndjesinë e mirë që e gjeta në Empire, po gjatë rrugtimit fillon të rrit kërkesat, vizionet, përcaktimet e qëllimit. Kjo është ajo e mira që i poshtohet të rekë, si çdo ditë më shumë. Po. Bravo Zenepe, thotë Suzana Cenaj. Një shembull i mirë për të gjithë ne, jemi si presë të bashkohem me të gjithë ju. Një dëshirë e madhe për të njohur mimozën. Marisër në sajme, një orë e të gjoj, më mungon të qka, nuk i një. Jeta është vetë një tabel shahu. Dhe lojtari për balë nesh është koha. Po se bom hapi në duhur, tabela do në fshi. Koha, do më thonë të në fshi nga tabela. Po, veçanërisht tash nuk të ndryshimet nda që ndodhin në aspektin e gjithë planetit tokë, në basë atyre mësuzve të përndritur, ato thonë se kjo është epoka e artë, edhe sa më shumë duhet të ndryshojmë dritën tonë, sa më shumë duhet të dalim nga errësira dhe mos u besojmë atyre gjërave që i kemi krijuar realitet, por do të ta kemi qartë diçka se realiteti që manifestojmë është pasqyrë sakt e asaj çfarë mendojmë. Edhe prandaj nëse nuk e duam atë realitet që manifestojmë, atëherë duhet ta shohim se cilat janë ato pengesat tek mendimet tona, cilat janë ato mendime që e krijojnë atë realitet manifestues, sepse ne me mendime kemi fuqi të krijojmë gjithçka. Çfarë do që mendja e njeriu mund ta ngjisë, ta bëj veten ta besoj. Ta besoj, mund ta krijoj. Diçka ngjizet, si të thosh ngjizur ty ajo opinioni i mjekëve, që të kanë thënë është smundje e pashërueshme. Në krahasim me shpresën që nuk i ka tregu Adnanit se nuk ecën, i kanë thënë mjekët. Shpresa e ka përkthy ndryshe fati Matja, i s'ka ditë gjermanisht. Po, ajo është shumë fat. Sa i s'do i bon të ushtrimet që të qohet ma, nëse do e kishin ngulitur, ato veç e kanë ngulitur, i kanë thanë shpresët, po shpresa nuk e ka pranu. Edhe, mirë po nuk është e gjithashtu. Djali i Agjësim, a i vdiq nga kanceri dhe, në më thanë aty mjekët, edhe pse a i donë të tjetoj,
Edhe më thoshtë të mundoj e to e mirë, po kërë futën atë dhomën e fundit, edhe ke dhoma shkrunte dhoma e vdekjes. Kupton, edhe dhomën e shënën, kjo mos kesh mu asë një shpresti. Sepse e dim fuqin e fjalve, ata që i kryojnë sistemet, ato që i kanë kryu çdo gjë. Në këtë botë që jetojmë. Ato i din disa gjëra që shumica e njerëzve nuk i din. Edhe asgjë nuk është rastisht. Çfarë mesazhi dush të japësh këtyre që janë sonte duke na ndjekur dhe ato që do të ndjekin në të ardhmen këtë webinar? Po, unë do të jap mesazhin që mos humni kohë duke jetuar për të tjerët. Jeto momentin, kënaqo, mos harro veten se kur të harrosh veten mund të dasi diçka që pastaj të të rikthesh tek vetja, se ke harruar që të është për veten. Dhe them, e thash edhe më parë për shkëput lidhja, që jeta është një tabel shahu, për balë nesh, është lejtar, është koha, nëse se bëjmë hapin e duhur, koha dhe na fshin nga tabela, edhe nëse i humë gjithu shtartë, mbroje mbretreshe, mbretresha jeti ose une. Se dhe vetëm me mbërtreshën pa ushtar, mund të fitësh lojën. Do më thonë, më rëndësishme nga çdo gjë, mos e humbim veten. Mos e humb veten. Se ne nuk dështojmë, por pos nëse dështojmë në mendje. Nëse kemi dështu në mendje, kemi dështu në gjithë shka. Kemi dështu në familje, kemi dështu në biznes, kemi dështu në karierë, kemi dështu Nëse po sfidohesh, mos mendosh që ka marrë fund gjithë shka për ty. Jo, s'është e vërtet. Tani, nëse veç e sheh këtë video, ti do thotë je me fatë se është një sinjal për ty, se ka mësime të duhura, që jo vetëm ndihmojnë, po dhe mund t'ja dalësh për gjithmonë. Gjitha janë mendimet tona, që na fusin kurthe edhe dalim prej kurtheve. Dhe kjo është, i mirë presim, ashtu si gjeta unë një shtëpi, të madhe me mikë pritje e me shumë thesare brenda saj, edhe për juve. Tash jemi ushtri edhe me madhe, çdo ditë më shumë. Që po na përgatit mimoza. Unë jam shumë e lumtur me gjithë ju, dhe unë e shof jetën vazhdimin e kësa jetë, dhe rinë fund me gjithë ju që jeni këtu. Sepse nuk ka këthim pas. Pa dyshim. Kur kupton se qëfar është mendimi, cilat janë energji, qëfar është frekuenca, ti nuk mund të kthehesh më në disa frekuenca të pasimit, ose në frekuenca të folurit negativ. Asnjëherë. Të menduarit negativ është më e vështirë për të kontrollu, po duke filluar nga të folurit, nga afirmimet. Çfarë i themi vetes çdo ditë? Ose çfarë janë ato mendime që vinë vazhdimisht? Sa ato mendime ndoshta vinë prej situatave të kaluara që kanë ndodhur, ose mund të vinë edhe nga fenomenet e krejt mendimeve të masës në vendin që jetojnë. Po, mendime kolektive. E mendimet kolektive ka shansa të futen edhe ti mendojnë se janë mendimet tua. Po, mendojnë. E mendojnë thu, pse kështu mendime? Ju duket vështirë dalin prej zonës komfore, po le ta din që dalja nga zona komfore të rritë. Nëse do rritje del nga zona komfore. Po tash, për shembull, ato
Njerëzit e rinj që i takon seminare. Edhe ti për shembull na ndodhen, shpesh na ndodhen që ti e ke pa e takon një njerëz për herë të parë, po duket se e njeh. Po. E njeh gjithë jetën. Po. Ne tash në Teto kur ishim, ne morëm atë krenaren me veturë në Prishtinë. Po. Edhe ash ajo u habit edhe me veten, ishim unë në gjati të Uta dhe e morëm krenarën në Prishtinë se e merim, tha, zini e pa munesh me, tha shpu, kemi vend për to. Ajo, u bëfaseke me vetën, pse po ndina ka që komode me juve. Edhe gjatë gjithë rrugës aja se ka nalë qeshën. Po. Ato ishin energji tona normal që, po edhe neve na do kështu me afer që, pash po dhe mua më duke shtë të kom taku dhe për para. Se disi nuk kishim rezerva nda njëni tjetrit ose thjesht sikur të kishim nejtë dhe shumë hera veqira me ta. Po, është i vetëmi vend ku ti nuk gjykohesh. Nuk gjykohesh. Për atë që je. Po, për atë që je. Një dirë për qëto gja të shprehesh. Se në gjithkund duhet dhe maska, por jo në për seminaret a empower. A jo ndjetë edhe pa folë, ndjetë nga energjit. Se jo që aty asë e keme të shkruar diku që shprehu lirëshëm se... Po. Po, ndjenë energjia jote, ndjenë shpirti ytë. Se s'ke nevoj të të dikush të ajo pëllurin me regulorë, se ajo është ndjesia që ta jep energjia këtyne personave që e përqojnë në krye me juve. Po, pra, misioni jonë është që mirësia, dashuria, mirënjohja, respekti, integriteti, lumturia, suksesi, gëzimi, paqja, falja, mirëkuptimi, vetëdijësimi, drejtësia, fisnikëria, bujarija, urtësia, mirëbërja, falënderimi, frymëzimi, entuziazmi, vetëbesimi, të mbisundoj në jetën tonë. Të mbisundoj në jetën tonë. Po. Dhe vizioni I Empower është e vërteta të dihet nga të gjithë, të kuptojnë njerëzit se gjithçka është e mundshme për ata. Ata që janë si ne do të bashkojnë me ne. Jemi dhe do të jemi e para dhe vetë një platformë motivuese, bazuar në të vërtetën dhe gjithë një do të kemi vendin më të lartë në shoqëri. Më thanë, kjo është vizioni jonë. Edhe këto janë gjërat të cilat neve na kam bashku, edhe nuk na ndajnë më. Sepse mira nuk mund të jetë ndryshe. Edhe shpendet që kanë flatrat e njëjta fluturojnë bashkë. Po. Edhe ne jemi me flatrat njëjta dhe fluturojnë së bashku. Ne këtu kemi edhe antartri që akoma si kemi taku, që janë këtu pjesë e webinarit, nësi që është Gjejlana. Kjo është e re në Empower. Edhe këto që janë tri me zi presin që dëgjojnë për ata që kanë kalu më shumë vite dhe qëfar kanë dohtë ma ato. Mirë se kanë ardhë dhe lëmë ata që kanë morë këtë vendim. Nëse dikush ka pyetje, ti bëj Zenepe, se kemi këtu. Blerina thot Zenepe, jemi rekullueshme, faleminderit për këtë energji, dashuri dhe dritë që përçon. Faleminderit. Më mori malli të përqafoj. Gjithashtu, Blerina. Lëm ata fëmijë që i mësën Blerina. A, në zënë si të Blerinas, po. Ato janë liderët e së ardhmes. Kjo, e ka fatin e mirë aty që pe kryon vetë, që të mbjellë fare në mirë të ata fëmijë, dhe lëmë ata prindë që i kanë fëmijë aty. Po. Irma të pyet, sa vite punë në Empower ke arritur deri këtu? Ende, s'janë 3 vite, por
Për ta kuptu mirë, thelbin e emparat nuk duhet shumë. Mihanjat pyetën, mendimet tona na, që na fusin në kurthe dhe na qesin nga kurthet. A ka mundësi dhe ne të na e zbërthesh pak këtë mendim? Po, Mihane, si thëm që pak që mendimet tona na kanë fut kurthe, në falne, po, kur të transformojsh dikur, kur të, normal që mendimet e këqia, si barat e këqia, na e ka shpjeguar Mimi qindra herë, ato mendime duhet hjek, shkullen nga nëndia jonë dhe të zavëndsohen me mendimet mira, me mendime pozitive. Mendimet pozitive na heqin nga kurthet. Dhe normal edhe praktikimi i gjëra pozitive, humanizmi dhe çdo herë të jetosh më të mirën. Se e keqja nuk mund të bëj dritë mbi të mirën. Po. E mira çdo herë reflekto. Leonora më duket don të bëj një pyetje, po Leonora? E shof se e ka qu dorën, po. Entela është përfshin atë pjesën kur ke thonë se fëmit i flasin ato të që ti i mëson. Ajo thotë, është shumë e vërtet, mendimin tonë kam fuqi dhe transmetojnë. Unë që ditëm, thotë, kur të gjoj gocën të djeqare, kur më thotë ato që unë mendoj. Ajo i shpre me fjalë, është një mrekullia i empower, soli gëzimin në familjen time. Jam e lumtur dhe e bekuar që mësoj dhe jetën time e transformon çdo ditë në çdo mënyrë. Entela është gjithashtu një... Ja, dhe është shumë, shumë mirë njose, falenderoj në knaqe, ajo me komente të ta, ajo është në knaqe në tela, ti me komente të tua. Je pa fome, je pa fome, i lexoj deri në fund, edhe gjata edhe është bukur. Shumë bukur i shkruar. Shumë na i shkruar bukur. Lumit e Entela për ato fjalë që i thur. Po, shumë. Ato janë krejt realitet i saj. Po. Mimi? Po, Leonora, si e? Mirë, faleminderit, për shëndetje, juve për shëndetje gjithë pjesë marsve. Unë me pikat shkurta duhe me tregu një eksperiencë që e kalova me për këtë seminar që kemi. Veç para se ta të regoj, du mi thonë Zenipës që du shumë dhe shumë jam krenore që rrugtimet e jona tjetës në kanë bashku. Ka thonë të dua shumë, Leonora, mori madhe nga të tova, rrim bashk. Edhe mi si pras tash një taku këtë dhe në Brezovicë. Une, jo e dini dhe me thonë të grupit, punu skrejt, po edhe këta pak që më njofin që shambull e kam unë e këtë fidën tash që një vjetë Kosovë, France, dhe që po mundona sa ma shumë u konë Kosovë, dhe në mujtë e fundi, dhe me thëmë paras dica dite e kisha takimin me shtetin francez për me nënshkru kontratën, dhe me thëmë në kontrata fundit për me nënshkru kontratën e punës që nuk u shtyke mo, se kisha shty një vjetë mo, edhe ata u që ditë që në qëma kishin dhonat një vjetë. Dhe një ditë para se me shku, mu kujtu në atë mëngjes me përdor një teknikë që kena mësu manifestëm rekullishin në Turqi. Andërkohë, unë ju kësha thonë juve që unë e vi në seminar atje, unë jam me juve në seminar, se unë me mene, me shpirt, me krejt isha në seminar, më rezovis. Dhe kur shkova adet, dhe me thonë ta kemë, gjo që edhe unë sënë ku morën veti mas takimit zdi so dhe ju ku më shkru mas takimit, se qa që më kone shokume dhe pe pasume me efektet, dhe me thonë teknikës, kur ku më shku, o zot, nuk më isha minjoft ata njerë, zata krejt flesnë e shka onë e dëjshka. Edhe në vend që më madhonë kontratër me në shkru, ata më pësë që në mu so, mu i pidon plus, do me thonë. Bravo, Lidire, bravo.
Edhe o, a beson që unë, qa që s'misha me besu, veç po jo, valësha, dhe se visha po prishë t'i shka. Edhe... Po, e dish, do me thonë aty më njerë, si imi dy vesh një gojë. A, po, po. Edhe dola unë pre aty, edhe tua rrugës në banesit isha vetës, pse më reone në atë teknikë, nuk e ku ma, bo imaginotën 6 muj, po vesh 3 muj. Vesh po du me thonë që me të vërtet jemi shumë bekum, që jemi në këtë platformë, që jemi me këto mësime, edhe one pa fundësisht, falenderoj, 1 milion herë, edhe që potat nevojshme dje që shkrujta një mesaj, se djemë ka orë një lajmë njëmi, Po? Ka orë një lajmë bombë, ka orë një lajmë mendje shpërthysë që edhe një imaginatën teme matë modhe edhe manifestimet të mija matë mdoja të në nuk ku mujtë me paramendu që komo morë që ashtu dishka e mirë. Konkret, ju këtë regoj ma vonë, diso mujë ma vonë, veç është dishka shumë e mrekullushme edhe për te imaginatës teme. Po gjithmonë finë ashtu, gjerët finë. Ma të mira se sa mund t'i imaginojmë, gjithmonë. Një mi herë unë temë, ose një milion herë ma të mira. Ti kresht ashtu këto, te kejtë këto, do me thonë këto manifestimet mira, këto mrekullia, një jetën teme, janë normal, falen, fali zotit edhe I am power, kur kështë jetër. Dhe falimderit shumë që egzistani. Falimderit shumë, Leonora. Falimderit që endave këtë. Me ne. Faleminderit Leonora shumë. Është shumë suksese, je mrekulli. Po sepse ai ka qenë sekreti më i madh i suksesit tim se unë i kam aplikuar ato që i kam lexuar, se atëherë në fillim unë kam lexuar libra. Atëherë s'kishte trajnim, kishte vetëm libra. Edhe i kam aplikuar ato që i kam lexuar libra. Tash janë edhe trenimet, janë edhe librat, në çdo formë, do më thonë, tash janë shumë e letë për t'i drejtu mendimet, se sa ka qenë në kohën, për unë kam qenë e re. E tash është edhe një gjallë sfidu se se ka shumë gjana në internet. Unë sot e kom bo një eksperiment, se më kom bo këtë zyrën, krejt libra, krejt si një zyre, një shkenstari. Sot e kom bo një eksperiment, qka bëjnë njerësit, dhe më thonë njerën dëgjojnë një video në YouTube, njerën dëgjojnë një video në TikTok, njerën shkojnë Instagramën dëgjojnë një kanë tjetër, edhe unë i hapa shumë lojet ndryshme të trajnimeve. Lojët ndryshme të meditimeve, lojët ndryshme, YouTube nuk e di sa i hapa. Ndëgjo një anën, më ndëj dëgjo tjetër, më ndëj dëgjo tjetër, e në fund jo më lojët ajtë shumë sot, shka lojët jetën timë, asje. I paske përzi e në shgjitë, mikse. Shka mund të bëjnë njerëzit, shka mund të bëjnë njerëzit. E ti sa shumë mund nga trojnë, betëm se nuk e kapin një sistem, edhe ti rindërin fund ati. Edhe kur kthehesh edhe gjoj shkevinën edhe prapë në qdo gjo regulohet. Ashtë interesant që edhe të energjia e personave si kur ushqime që lukëti reagon dhe ushqim që ta dënë edhe në energji reagon se nuk ta dënë veshim e ndëgjuat person, nuk e ndjen. Unë për veti ashtu, nuk më ndjenë personin që si jam në energji tina, nuk më jetë janë dëgjoj audio në ose video. Po, si kur ka të qka që nuk është që ashtu si e thotë. Po, nuk më përqenë ashtu. Shamu, ka shumë meditime në YouTube, ka shumë. Unë i në dëgjoj anglisht, normal. Edhe, me të vërtet, dëgjani veç sa fillon të folje, unë nuk mund të vazhdoj asë të dëgjoj ma të tje. Edhe jo vesh njani për duaj se krejt, së mund t'i dëgjoj.
Sepse ka diçka mbas asaj, nuk është ajo që ato e tregojnë edhe ke vini këtë na e ka sqaru pse është ashtu. Edhe në dy video tash që i kanë nxjerr në YouTube ke vini, i shpjegon shumë qartë. Se cilin duhet ta dëgjosh? Çfarë duhet të dëgjosh? Nga kush duhet mësosh? Që është shumë e rëndësishme, sepse baza numër një cilin e dëgjon ti është 5 minuta ta mësosh, për një jetë duhet të të shkojë ta mjeshtrosh. Ta mjeshtrosh. Eksperimente mund bësh kur ma veç e dim ta bësh dallimin e energjive, dallimin e asaj që është vërtet ajo që ato e thonë. Për shembull tash kam nis i nxjerr në YouTube këto librin e Louis Hay edhe librin e Abraham Hicks. Se Louise Hay, për shembull, ajo me të vërtet ka pasur shumë rezultate në jetën e vetë, me atë që ta përçon, sepse ajo ka qenë e smur prej kancerit, është shëru, edhe mandej e ka shkruajt librin si ta shërojsh veten, edhe ata që duan shërohen, e aplikojnë atë mësimin, si e aplikojnë motra ime, edhe shërohen. Ndërsa Abraham Hicks ka e ka lidhjen me atë grupën e energjisë që quhet Abraham, edhe që komunikon përmes saj. Edhe ajo energji, domethënë, është shumë e mirë. Edhe ato informacione që ajo i flet dhe i përçon janë diçka që nuk mund t'i flet një njeri me një mendje të krijuar në këtë botë. Domethënë ajo është një mendje tjetër, është një inteligjencë tjetër që flet përmes saj, edhe ta përçon të vërtetën. Edhe prandaj unë e lexoj këtë libër me za, ku e ndihmoj së pari veten që t'i rikujtoj ato mësime aq të mira që na i përçon Abraham. Edhe në formën tjetër ju ndihmoj edhe atyre që i dëgjojnë atë audiolibër, sepse janë mrekullueshme. Edhe nuk duhet asgjë tjetër të bëjnë, vetëm bëjnë atë që thot Abraham Hicks e kërkohet të jepet, asgjë tjetër s'duhet bëjë njeriu. Po pse nuk i bën ato, është ajo krejt çështje tjetër. Ajo është krejt çështje tjetër, pse nuk i bëjmë ato që na thot, se ai thot kërkohet ashtu, aty për aty ti vetëm duhet ta lejosh. Ka persona që mendojnë sikur me atë llampën e Alaudinit me një të kërku me mi ardhë, një plëcu dëshira. Po, normal që duhet sfidat që ju dalin, të mirë presin edhe besojnë të mirën pasaj. Kjo është që rëmsimet tona të mrekullueshme, na kanë mësu që çdo sfidë që na del për para, të dim që pas çdo sfide fshihet një para suksesit. Edhe mos dorëzohem. Abakadabra, mrekullia, pa punë, pa besim, nuk na vjen. Mimi, nëse ka mundësi të kyqem? Po, mi janë urdhë. O, përshëndetje, bre, një të nga knaqë, bre. Po, ne ndrysho një ditën e natën e. Zine, mi mrama, përshëndetje. Mi mrama, mi janë. Je ditë që të kam i dalë. Përshëndetje, mi janë. Për karakterin të ndë ki thonë jetë aty të këmë shkru, besoj që e kanë lezu të gjithë. Kanë ndirë shumë, Jone. Përgëzoj për gjitha arritët e tua, karakterin të ndë, bile e këmë përshkru aty se si musim duke është kur ilëshon ato flokët e gjata, ata si të vaj, një femën që ka ullë shpise të ndryshme indiane me atë që gjithë në dorë, ashtu mu gjithë më duke është, karakter shumë fortë, përgëzoj. Po, e kini përshëndetje edhe tek shoku jët, unë personalisht e përgëzoj që keni përkrarje ndaj shokut shumë, se jo të gjithë kanë përkrarje, po, e kështu që e përgëzoj për përkrarje që e banë ndaj jush dhe ndaj vlerësimin të një gruje të meqme. One, do të kisha një pytje për Mimozën, do të kursej i pak Zeynep. Po? Mimoza, je kam dëgjon? Po, me janë, shumë fjallë bukra këtë thamë për Zeynepën. Shumë fëndirit.
Peso, nuk e thash rastësisht, e kom diskutuar edhe me Leonorën, e kom përshkru zejnepin ashtu se që shumë duket. Edhe pse s'jam psikologe, po e kam psikologjin zhvillume pak. E kështu ashtu mu mu ke dukër, edhe je që ashtu qysh mu ke dukë mu me karakter shumë të fort. Je grua vizionare. Kam shumë fjallë për thënë, po pepës pak mimozën që është kam vytë, më vynë pak. Mimoza me herë dhe gjithmonë kur jam do prik e vinit, jam dima ndryshe dhe gjerat më kanë ndryshu. E dashura Mimoz, Angel, të këmë thonë që e Angel, një pyetje që kurt. Në Turqi, gjatë qëtitjes në Turqi, ishmi biset të lirë, të bisedu, më thave, mjaft ke bërë mihane, bën tash për vete. Dhe ky mesazh gjithë, vazhdimisht më kanë djek. Mjafta ke bo deri tash, ta ban për vete. Bajsha analist, e ban një analist timën, edhe disha se shumë me vende, ke thonë, se mu nuk më kalodh jeta, po më kalodh puna. Me angazhimet e mia, thuaj se jam dërmu, edhe jam lodh shumë, por ajo egoja apo adrenalina e punës prapë su më lënë rahat, si tërë si del pranvera, une më kopë adrenalina e ndryshimeve, dhe kisha dosh, Mimoza, pak fjallë me mi thonë, me rrët këti mesajë që ma dhatë në të qërë. Të shtine. Ato, thove, banë për vetën, një atë kje bërë dheri tash, banë tash për vetën. Nësë pa mësi... Do më thënë, ajo në që të kam thënë, bëm për vetën është ti e janë të arena empower, edhe të ishtë këtë, o. Të ishtë, të ishtë, të ishtë, të ishtë, të ishtë, të nësime që janë aty. Në atë formë ti e ushqem vetën. Në atë formë ti bësh me fort. Edhe pastaj, do më thënë, kur ti e ke atë fort së në tënde, se ti e fort. Mirë po kur... Sepse gjithmonë diçka ka aty që duhet një jetë. Në çdo mësim që është aty ka një pjesë tjetësime, një copë tjetësime ku unë kam thënë, wow, si që nga dash komunikoj, wow, si që nga dash veprojnë në këtë moment. Edhe ato lidhen direkt me atë diturinë e tonë të mbrendshme, se edukim është, I Empower është edukim, ta nxjerrim nga brenda, jashtë atë që ne jemi. Se ashtu ne lidhemi më shumë me vetën, edhe kur e gjejmë qetësim tek vetja jonë, atëherë edhe me tjerët jemi më ndryshe. Ne ti vërtet ke dhënë shumë se ti ke pat vizion, edhe vizion nuk kanë gjithë njerëzit. Do të kuptoj, se nuk mund të shofë dikush diçka që ti e shë. Edhe kjo do të mos të brengosje neve, po ne të vazhdojmë drejt vizionit ton. Nësë do të trahtojmë atë vizionin ton, prandaj edhe të kam thonë se shive vetën. Ajo vizioni ytë, ajo vetja ytë, ajo që të drejton drejt arritjeve, sepse ti mundesh. A unë e kam kuptu ndrysh, për që ata po ta nevoj pak me ma shtjelu, se ta në kohën ka përcjell këj mesaj. Unë pas këthimit nga Turqia, unë djeva këtë ndrysh për seminarit të kalum të Shëngjinit. Dhe kalova në një zonë bëmbeleket, në atë zonën e rahatis, dhe aj mesajët, unë e pas në kuptu këtë ndryshe, dhe fillova atim shpi shumë gjërave. Edhe të thonë, mjaftë mihane ke bërë, ke nevoj tash për vete, une im shëjsh avi disa gjërave, disa planeve të mija, dhe e ki, une edhe 6 vite e pensionohëm, dhe e bëra një analizë, une kapital për të ardhmen kam mjaftë, në me thonë kam mjaftushëm, dhe rahato mihane, hinë në zonën e komforit pas këthimit nga Turqia, dhe e kufizova vetën disa rrethona, ti thonë stop, mjaft ke bërë dhe rahato vetën. Unë kam mëndu se kjo ka qenë mesajji i juve.
Bile me Leonorën të bisedu, thash Leonorën e plot, plot planeve të mija i kum shuvi, se po du me rahatu vetën. Mi kushtu pak shakun, vetit. Po se edhe sonte unë nuk thash, unë nuk thash se Kevini, ka qenë ersish kur s'ka qenë Kevini, sa atëherë unë se kam njoft Kevinin në ato vite, unë pre moshës 40 e lartë e kam njoft Kevinin, para 20 vjetëve. Më thanë, unë e kisha atë bisedën time me vetën time, ose nuk e di çka isha i zë i brendshëm që më fliste mu. Që më fliste gjithmonë mirë dhe më tregon të rrugën se do bëhet mirë çdo gjë. Atë lidhje e kisha ndërprej, jo, do më thanë, shikon si nuk kuptohen gjërat, prandaj duhet dëgjohen disa herë, derisa të kuptohen mirë. Edhe futu na Empower, ke niveli një aty, meri ato mësime, dëgjoj, ka të ecish, dëgjoj ato, edhe do të ndimojnë shumë. Do të ndimojnë shumë në këto vizionet e reja që i ke, sepse në për seminaret në Amerikë, aty, edhe sa kishe njerës që ishin mbi 70 vjetë, 80 vjetë, edhe ato thonin se kanë ëndra, edhe ishin të lumtur. Ato nuk e kishin ndërprej jetën, ato vazhdonin që jetonin edhe të knaqen me jetën. Është e vërtet se datë vizione s'po të lojnë rahat edhe me dasht me shti vetën në zonën e komforit, s'po të lejon vizioni, misioni. Mimoza, më falë për këtë ndërhyrje, po unë e kësha lutë mi honën me tregu për në seminarin e Turqisë, për atë qetësinë e mbrëmshme që e ka një mas seminarit, edhe atë momentin që më ka tregu mu personalisht, që ka thonë që në seminar, gjatë seminarit, e kum një shqetësim që e kum posë mbrëmë në lukës të në kohën, në rëndësit lukës e të mu ka hjek, unë e kum një aty për aty që mu ka hjek edhe e ndjenjë, dhe me thonë, ju ka hjek për gjithmonë. E kësha lutë mi honën qatë pjesë me të regu shkort. Po, Leonora, po, është e vërtet, këtë metodë gjatë seminarit e kemi zbatu, bile kësha dashtë prapë ta përsëritja, për nuk këm kujtohët tash qysh me zbatue, kur keni thonan, aty këndje një mimoza, në ngritë të gjithë në këmbë, mdukët, apo nuk e di, dhe aty ku ndiheni keq, apo keni një dhimbje qoftë në zemër, apo në lokët, apo në bark, i vendos një durë dhe fillu me meditim, duke të sa e di, nuk më kujtohë të mirë, dhe one vazhdimisht mu ka duke se në fund të barkut, gjithmonë e kam pas një rëndësi, si kurse frimorja kursu më ka shku deri në fond. Sa do që marja frim thellë, unë asë njëherë nuk kam qenë ngo për me një frimorje deri në fund të barkut. Dhe unë kur thatë se mundi të vendos një duartë, qoftë në zemër, apo qoftë në bark, apo aty ku ju nuk ndjeni, së më kujtohet që shtë një thonë, apo së më kujtohet ashtë për momentin të mimoza, dhe unë i vendosa durt në bark. Edhe pas seminarit, e vrejqi, kisha një letësim, su kurse me një energji magnetike, kur ta largon atë farë, qishet kur mbushën, edhe su kur kalop, ajo tapa e shisheve, unë ashtu e kam pas të ndërprejmë frimarjen, nuk mësha deri në fond me thitha atë frimarje, dhe me liru atë brengë, su kur më doki, su kur kam dishka në brendë si shpirtit, dhe pas seminarit, une e vrej që frimarja ish kreti e mirë, isha, kisha atë frimarjen e thellë, nuk e kisha atë peshen në barkë, që më doki se gjithmonë kam diçka, dhe pambarësish për i situatës që u këthym na, nuk arritëm bësëfor të shetitimi me anije, ajo ka qenë një shqetsim shumë i malë për mu që njëtë kërë të më ka ndohë, mësë me arrit dykon kërë njësëm, ajo ka qenë herë e parë, po pambarësish ati shqetsimit, ne vazhdimisht kemi kesh me modrën edhe me shkurëtën.
Ju shiqosh mi na mje, ju shiqosh mi që njështë, po ishë mi largë jush. Ju pretëm, po ta, ju nuk ishë mi shqetsum se na hekët. A une në gjendin reale të më kishë ndodhën, ajo që ndodhë atë natë, unë shumë kishë ardhë veti më ndoshta me një kohë të gjatë, prej shqetsimit, prej dështimit. Por e kundër të ndodhi, e kundër të ndodhi që unë ndihesha shumë e qetë dhe shumë e relaksume, pavarësisht që nuk arritëm të vim në anije dhe për një herë i thash shkurtës, mori thash une, jam të ndihë shumë mirë, nuk e kam atëfar brengën në shpirt, në mrena, si e kisha tjera herë. Dhe po zot, ka... Zoti punon në forma shumë interesante. Edhe magjike, unë tash mandej, ti nuk është dash të vish tani, ose aq shumë ke përjetu gëzim gjatë seminarit, sa që edhe një gëzim tjetër ndoshta do të bënte më keq. Prandaj, më mirë që ke ndejt aty. Unë kam ndejt, që mos asë të gjëra më kanë për në Turqi. Po. Unë kam qenë edhe ma herët me kolegët edhe kom thonë kur nuk shkojnë Turqi për 30. Po? Se mu ka duk shumë të retim në për aeroport e sen. Mm-hmm. Edhe dy gjera kanë qenë e di që ku martë seminari, edhe ajo relaxi në anije, se kam përjetu, përjetu me një anije pak më ndryshe, ma luksoze, edhe atë knatësin e paramendojsh aqysh këtu se qysh kina mu knosh në anije. Dhe me thonë seminari dhe anija, bashkimi me juve më ka sjellë në Turqi. Po, a i shqetsim nuk e kesha unë atë shqetsim, pa më basisht se ndodhe ajo. Dhe mu hek mu krit a i mlefi në brendësi që e kisha, dhe këm diskutu me Leonorën, jam befasu e din. Kështu që kisha dosh, kisha pas shef edhe njerë, me na i spjegu ata që kër jenan që si situate me zbatue, se si ti vendos një duar dhe qka të themi, se së këm kujtohet ma shumë në Mimoza. Nuk këm kujtohet ma te, përveç e di që unë i vendosa durt në barg dhe ma vonë kam qenë ketë ndryshe. I gjitha i shqetsim, i gjitha i ajo topa e kisha të mbyllur si një shishe të primarjes, ishte larguar. Shumë faleminderit që mora kohë, nëse ka mundësi na i tregu edhe një herë ta zbatojna. Kemi nevojë. Po do jetë në seminar, po ke ky seminar do ketë plus diçka tjetër. Disa gjëra do përsëriten që kanë qenë, po jo shumë, ma shumë do ketë diçka tre. Edhe këtu jemi në Brezovic, kështu që aty duhet as të hipim në autobus, as të ikim autobusi, veç duhet na kërkoni na për ato pjeshkët e Brezovicës ku do jemi. Kam kusht ku bo pagesën. Do të sot numri për shkak. Faleminderit më shumë. Shumë. Der, Zeynep e ke të shtosh diçka? Për më fol kemi shumë, po që seshen të arsysh me mujme dhe me mbyllë me kaq, e lau me dhe për hera tjera. Tash, Irma të lumi, thot, Mimoza me këtë energji që e jemi, tani ju lutëm se kam shumë nevoj për lutje për mua. Irma, a mund nga tregoj sfidat që farë është ndëtësore, është financiare, është diçka tjetër, nëse mund pak të nga tregoj që farë lutje të bëjmë? Mund të shkrush, nëse donë. Më deri sa ta shkruaj lutjen, kjo Irma se për çfarë? Leonora më duket thasë se do ketë edhe muzikë. Në Brezovic, një këngëtar i mirë që janë ka aty. Po Mimi janë dy Feriza i Li. Mm-hmm. Ne janë djemë të shoqës të ngushtë Mihanës. Ata qëto vikend janë aty shpresojnë edhe që kanë më konë, kena me insistu më konë edhe kur t'jena na. Aj se ne edhe me qatë radionin e vëgjë knaqemi. Po po mi notë, mirë që e diskutove, vetëm një minutë të këngëtartë, Leonor shumë mirë që e diskutove, Mimoza,
ato morin edhe kantar të ndryshëm, po zakonisht janë edhe këta të Ferizajit, po, po deshke ju me kërkue. Visar Qarkagjiu, nëse e thuni, do më thoni kemi, është këngëtar shumë i mirë, këngë vjetra qytetare këndon, vetëm uni me, me kërku që atë natë të jetë Visari. Që ai vazhdimisht është aty, po më varët edhe pi kërkesave. Ok, super. Faleminderit, ha? Shumë faleminderit që më tregova, ti themi frokut që ta ketë detaj. Visar Qarkagjiu, po. Ndori, a jeti këtu? Një hapsirë ja lam edhe kondin e batutave. Të uta duhet përgatitet mirë këtë ratë. Ka nevoj mu përgatit të uta, fletë pa mënduar. Aja i ka automatike të uta. Une o duhet ke me mëndu. Thel dikon e desha që di një, po dhe sa ma pruni receptori të uke i tha një zërë. Mirë mbrëma. Ndori si e? Mirë mbrëma. Mirë, faleminderit. Të ne petë përgëzoj shumë për këtë webinar sot. Kështë këtë qyrë nga fillimin fund. Faleminderit shumë, jem rekulli. Faleminderit. Edhe ti jam mrekulli, ke treguar atë pjesë të historisë tënde të cilën më solle edhe mua në kujtes, se mbaj mend kemi folur po shumë përpara bashkë edhe intervista gojore më së pari me ty, kështu vëlla që kemi fol. Me Mimin vetëm kem shkruar, ndërsa me ty kemi biseduar në telefon. Më kujtoa shumë mirë. Edhe kjo të bën ty që ti jesh vërtet një grua shumë e fort, edhe me një karakter të hekurt, që nuk dorëzohesh përpara asnjë gjëje, mi po më e rëndësishmja, që më pëlqen më tepër të këtyr është se ti, e mbaj mend kur kemi bërë bisedën e parë, që më ke thënë që unë nuk dua që të tjerët më mëshirojnë, dhe ka qenë një bisedë ku të tjerët familjarët ty të shikoni në atë lloj forme, po. Me keqardhje të shikoni dhe ti nuk e pranoje dot. Po. Logjeje dhe kjo më ka pëlqyer shumë tek ty, domethënë të kesh atë forcën edhe guximin për mos ta lejuar veten të qëndrosh në nivelin e një personi i cili ndihet si viktim, po themi. No. Ti gjithmonë e ke patur brenda vetes, edhe të përgëzoj shumë dhe të falenderoj shumë sepse na ke përsjell shumë emocion sot edhe shumë sime të cilat na i riktheve së bashku me Mimozën, sepse ne gjithmonë mësojmë edhe mendja ndonjëherë mos thon në të shumtën e rasteve haron, edhe kur rikujtoj me anë të trajnimeve, mësimeve, dhe këtyre webinareve të fuqishëm, neve kuptojmë që disa gjëra duhet të kthehemi shumë herë. Falenderoj shumë, edhe ty, edhe me Mimozën. Falenderoj shumë, Dori, se edhe ishe ajo që zëher për ndaj paqartësi kom trokit të kju. Kjam shumë mirë një se falenderuse, dhe pamja jo të rëzaton shumë që edhe pa folë t'i jep energji. Faleminderit shumë. Mezi pres të takoj me gjithë ju sepse u bëkohet gjatë. Edhe unë që nuk jam bashkuar në për seminare dhe këtë seminarin e Brezovicës se kam vizualizuar ashtu si kundër se ti. Edhe unë kam vizualizuar që në ditën që e kemi startuar. Edhe deri në ditën e sot me që flasim, unë e kam atë vizualizimin të qartë. Bej gardarobën gati edhe Debores. Dori, mos haro ta marrësh edhe ato që ja bën ushqimin, mikserin. Jo, tani nuk e marrë se tani u rrit, tani do ajë restorant. Po para me ndonë. Një valizë të madhe për 4 ore ke marrë për kur të kohë atje. Kur erdhëm në Bunec. Po, në Bunec. Nishte e vogël, dhe e vogël. Saroj, ajo, asë njerë saroj, avni ato, ti mbyllë gojën, thë se ti ke qenë beter. E ke arrutët vetën, që ke bo. Ka qenë me e vogël, dhe e vogël, sigurisht do në të kujdesin tim, por tani, të pak tani e kemë më të letë, se
ka filluar të haj ushqime edhe mund të marrim edhe në për restorante. Ndërsa kur ishte pak më vogël do duhet ja merra të nxjerrën gjirokastrite që si të na merrën. Atë qesha me të udhën dash se paska harru. Do ta marr, do ta marr pa merak. Çdo gjë është asaj. Fitori prej gjirokastrit e Uta prej Gjakove jeni më për Barceloneta kështu. Po, Dori, Dori nuk na, nuk na, sa shumë Barceloneta, Teuta. Ama, tonin, tonin, me tonin ta shta shofëm, Teuta, si t'ja dalë. Tonin, tonin bërë Barceloneta shumë. Kush, po e zanë venin e para, gjyru ka strite ta, Gjakova. Zenepën e kemi gjykatësin. Shumë mirë kalojmë me energjinë e njëjtë. Shumë mirë. Shumë mirë, Dori. Dhe vetën tek secili tek njëri tjetri, edhe kjo të bën të jesh shumë e lirshme, edhe shumë e sinqertë, pa komplekse. Po. Kjo është ajo për cilën kemi nevojë. Pa maska. Pa maska. Tamam. Unë me që mu dha fjala, unë dua të bëj një prezantim të një oferte mrekullueshme, duke qenë se ne është mirë që dikush e pret një ofertë për kryesisht për mentorimet një në një me Mimoza. Edhe unë dua që t'i prezantoj sot për pjesëmarrësit të gjithë sa janë këtu. Edhe ofertat janë oferta shumë të mrekullueshme, të cilat kanë afat edhe 5 ditë, e 2 orë, e 18 minuta, e 33 sekonda. Do me thënë, në datën 15 prill 2023, këto oferta përfundojnë. Qëllimi, ne e dim shumë mirë, tashmë që qëllimi i trajnimeve që Mimoza ka themeluar në kaq vite, dhe që i ka vendosur në iEmpower, është sepse ajo ka si mision që çdo person të jetë i lumtur dhe i suksesshëm. I lumtur në të gjitha aspektet, gjithashtu dhe i suksesshëm në të gjitha fushat. Mimoza është shumë e sigurt dhe gjithashtu dhe ne që jemi pjesë e stafit të iEmpowerit, që jemi brenda kësaj familje, jemi shumë të sigurt se me marrjen pjesë të trajnimeve dhe me shkollimin, sepse iEmpower është një shkollë, me mësimet e iEmpowerit, brenda një viti, të gjithë pjesëtarët të cilët bëjnë pjesë, do të jenë në rrugën që kanë kërkuar gjithmonë. Dhe nuk do t'ju duhet asnjë gjë tjetër, sepse gjëja kryesore është se ju do t'i keni trajnimet përgjithmonë. Do t'i keni të gjitha kurset përgjithmonë. Që do thotë, edhe nëse një herë në jetë, sepse jeta është e gjatë, një herë në jetë ku ndoshta do të kesh një sfidë me cilën do të përballesh, sepse jemi njerëz gjallë, ti do ta kesh gjithmonë atë udhërfyesin tënd me vete. Që do thotë, ti do ta kesh një adresë e-maili, një password edhe familjen e madhe të iEmpowerit, ku nëse do të kesh diçka për cilën do të kërkosh një përgjigje, automatikisht do dish se ku drejtohesh. Do dish të drejtohesh direkt tek iEmpower. Për ata që nuk janë antar, edhe duan të fillojnë edhe ta njohin platformën, nuk e di sa kemi jo antar këtu, por nuk ka rëndësi, e rëndësishme është që kuptohet qëllimi asaj se çfarë unë do të ndaj sot. Gjithë ata që nuk janë antar dhe duan që të njohin mësimet tona, se çfarë janë këto mësime, se si funksionojmë, ne kemi një nivel i cili është plotësisht falas. Është një nivel i cili i ka të detajuara të gjitha mësimet hapasapi, ku janë 47 trajnime, të cilat janë të ndara në audio, në video, në libra, pra gjithçka dhe ushtrime, teknika ka aty, meditime ka aty, të cilat janë të përfshira tek niveli falas. Gjithë personat të cilët duan të bëhen pjesë trajnimit falas,
të fillojmë, por dhe ata që janë antarë, sepse kanë nga ata që janë antarë, që kanë marrë nivelin e parë, të dytë, të tretë, dhe nivelin falas e kanë parë shumë pak. Është shumë mirë t'i kthehemi të gjithë, përfshirë dhe veten time, t'i kthehemi nivelit falas, sepse aty ka mësime shumë të fuqishme. Një ofertë tjetër, e cila është niveli parë në I Empower, dhe personat të cilët duan një seancë konsultative me Mimozën, vetëm një seancë, dhe kanë të përfshirë nivelin e parë në I Empower, ku janë të bashkangjitura 280 trajnime, vetëm si numër, kur e imagjinon, thua, wow, sa shumë. Më thënë, ka kaq shumë trajnime, edhe sigurisht, dikush mund thotë, unë jam antar i vjetër, por mos harroni se ne përdisojmë her pas here materiale në çdo nivel. Prandaj është shumë e rëndësishme që niveli parë, niveli dytë të ndiqen hap pas hapi. 280 trajnime të nivelit të parë, të cilat janë të përfshira, aty kemi audio, kemi video, kemi libra, kemi ushtrime, kemi teknika për lirim të emocioneve negative, kemi ushtrime cilat na ndihmojnë shumë se si të arrim suksese, si të menaxhojmë ditën, kemi testime të cilat na bëjnë një formë mënyre sistematike të mësuarit, të mënyrës se si ne mësojmë edhe për ta rikontrolluar veten tonë, ose për të rritestuar, sa herë që ne kemi nevojt, kuptojmë se ku jemi me mësime dhe sa kemi zbatuar ato në jetën tonë. Kjo ofert është për 199 euro, pra është nivelli parë në I Empower dhe një seancë një orë me Mimoza Faqi. Kjo është një ofert e mrekullueshme që nuk duhet humbur prej askujt. Gjithashtu është dhe trajnimi një në një, që është trajnimi më i fuqishëm, i cili është një vjeçar, ku çdo person i cili e merr trajnimin ka një orë në muaj ku do të marrë gjitha udhëzimet, sepse gjithmonë kur ndihemi në fund, magjia e të patur një mentor është se ti gjithmonë e di se ke dikë i cili të ka prej dore dhe nuk të lëshon asnjëherë dhe të tregon se çfarë të bësh. Dhe kjo është fuqia e të paturit mentor në krah. Tek mentorimi 12 mujor kemi një orë në muaj dhe ka 703 trajnime. Dhe këto 703 trajnime përfshien 4 nivellet e parë në I Empower. Nivelli parë, i dytë, i tretë, i katërt. Ka antarësim të përhershëm, si që thash dhe më herët, ku të gjitha trajnimet në një moment jetësor, ku do të kesh nevoj, ti e di se i ke ato trajnime dhe nuk ka nevoj kontaktosh as Dorin, as Mimozën, as Zeynepin, por ti vetë se futesh në I Empower edhe i ke të gjitha udhëzimet se çfarë të bësh dhe se si ti praktikosh ato gjëra, të cilat ndoshta në një moment jetësor dhe mund t'i harroj truri. Prandaj është dhe një bonus tjetër brenda trajnimit një në një, ku është transformimi një vjeçar. Transformimi një vjeçar është dhurata e lirisë, të cilën Mimoza është certifikuar edhe ka marrë këtë trajnim dhe ka të drejtën ekskluzive vetë Mimoza, ta ndaj me nxënësit, kështu që kjo dhuratë e lirisë është ajo qershia mbi tort për gjithë personat cilët e duan mentorimin. Mentorimi një vjeçar, kjo ofertë që unë spjegova sot, është 1999 euro. Gjithashtu është dhe mundësia me këste, e spjegoj, por ama keni parasysh që kjo ofertë është e vlefshme deri në datën 15 prill. Ka fat edhe 5 dit, e 2 orë, e 11 minuta, e 21 sekonda. E bërë ata mamë si tefta radi, kur jep të lajmet në mëngjes, të pjesën e orës. Këto janë ofertat më të mrekullueshme, kështu që... Kështë e përmendish këtë tefta. Kur të shtimratës? Kapi ofertat, sepse unë orët, ditët orët, minutat, sekondat i thash, por ama ajo është që është me fuqishme, është ajo se çfarë thash më sipër. Kështu që merreni seriozisht nëse vërtet doni të bëni një ndryshim, mentori në krahun tuaj është një dorë e fortë. Faleminderit Dori. Faleminderit juve. Dori, falinder shumë. Shumë bukur i ke sqaruar çdo gjë, sepse ti e din se për çfarë flet. Nuk flet vetëm flasish, po e din se çka është ajo që e prezenton. Edhe fuqishme janë këto mësime, edhe e di çdo detaj të asaj
cilën ne ofrojmë tek të tjerët, sepse qëllimi kur ne ofrojmë një trajnim është shërbimi sa më i mirë i personit i cili do e marrë këtë kurs, sepse ne dim sigurt pa na u dridhur qerpiku fare që këto trajnime ta ndryshojnë jetën 100%. Këtë e dim të sigurt, edhe japim garanci për këtë gjë. Ndërsa ai që nuk e di se çfarë është ai empower, pa u futur pak te niveli falas, që të kuptoj pak aty pjesën fillestare, nuk e di akoma se unë për çfarë flas. Prandaj është shumë e rëndësishme që fillojmë me vetëm me një klik, iempower.al. Vetë futu pak aty, shiko pak se çfarë ka dhe pastaj nuk del dot më, kjo është e sigurt. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Dori. Tash Irma donte një lutje për Irmën, për shkak se nuk mund të fal diçka. Luftoj me një rezistencë shumë të madhe të vetes time me mendimet e mia. Atëherë, të bëjmë një lutje e cila ka qenë pjesë e manifestoni mrekulli një në Stamboll. Dhe kjo është lutja përfitore mbi kushtet e jashtme. Unë do e them me zë, ju do ta përsërisni se cila në atë qëtësin tuaj. Në emër të dashurisë, urtësisë dhe fuqisë, me autoritetin dhe fitoren time, e dashur unë jam, prezenca, kërkoj dhe komandoj çdo qelis, atom dhe elektron të trupit tim fizik për të ndezur me zjarin e shenjtë të dashurisë së pamposhtur dhe dritën shëruese nga i dashuri im, unë jam prania dhe mjeshtri të ngjitur të dritës. Kërkoj veprimin e ligjit të faljes për çdo shkelje timen të ligjit të dashurisë në jetën time të përditshme dhe të kaluar. Unë komandoj dritën e pathyeshme të pastërtisë, të mbrojtjes, ringjalljes dhe shërimit. Të dritëroj përmes trupit tim fizik, trupit tim emocional, trupit tim mendor, trupit tim eterik, fëmijës tim të brendshëm, trupit tim elementar, çdo ditë dhe orë. Në emër të dashurisë, unë urdhëroj zotrimin dhe fitoren time të plot, mbi të gjitha kushtet e jashtme, në jetën time të bëhen të dukshme. Kërkoj edhe hapjen dhe kthimin nga të gjithë dhuratat e mia shpirtërore. Dhe kështu i dashur unë jam, i bëj thirrje ligjit të faljes për gabimet e mia të së kaluarës. I kërkoj falje të gjithëve shpirtrave që kam lënduar ndonjëherë në çfarëdo mënyre, forme apo vepre në këtë jetë dhe më gjërë. Shfaq dhe unë faljen time për të gjithë shpirtrat që më kanë lënduar ndonjëherë. I bëj thirrje dritës së përjetshme të dashurisë kozmike për të kapur këto energji, për të zhytur në zjarret e dritës vjollës dhe dritën e ngjitjes. Unë falenderoj për këtë shërim. I dashur, unë jam. I dashur, unë jam. I dashur, unë jam. Ju falenderoj gjithve për pjesëmarrje sonte. Faleminderit shumë Zeynepe, ishte një sinkronizim i mrekullueshëm. Faleminderit ju. I asaj që ti je, i asaj drite që ti e përçon. Edhe tani veç jem të kopjua ty, një ditë veç kur të dokëm gjithë audiencë një mozë. Jo, ti e Zeynepja dhe ne kemi këtë pjesë e unitetit, të më thonë të kësumë e shumë këtë trajnimi për trener motivus dhe gjithashtu të trenimi për shqyqet në internet i cili do vazhdoj nga kjo fundjaf, fillon pjesa online dheri në mujtë tjera do kemi do me thonë, dheri sa ta përfundojmë gjitha të trenime për shqyqet online, për ata që dunë qesin të shka nga Amazoni, ajo këtë pjesë do nga e tregoj Andi, hapjet kanaleve në YouTube, si të fitoni para nga YouTube, edhe pa dal hiç vet. Edhe kjo është shumë interesant.
këto pjesë, do më thanë, të cilat janë teknike dhe nuk duken, janë pra pasken, janë ato që do të na i shpjegoj Andi, se unë për vete nuk di qesë Amazon, ndërsa Andi e dinat, e ka trenim, e din të bëjë në çdo holësi atë pjesë dhe do na e tregoj në një nga webinarët që vinë. Tjetra që e tregoj unë në këtë trenim, është çdo gjë që bëj. Në më thanë, tash, kur ta dëgjoni atë trenim, atër do këtheni krejt që kam bë, edhe do thuish, oh, e pas kam so kjo dikund këtë që e ka bë. Edhe, në prandaj është një trenim i mrekullueshëm, trenimi sekretet e shitjes në internet. Edhe aty pra është ajo uniteti që ti e Zenepe, edhe ti ka ardhë me kodin tënë genetik, ato, do më thanë, gjurë më të gishtave tu as kush si kanë këtë botë, i ke veshti. Edhe çdo gjë tjetër e ke veshti dhe ti e unike. Edhe ti si Zenepa, dhe jesh ajo që do e shfaqish atë dashuri që ti je. Okej? Okay? Pa tjetër. Dori si Dori, Leonora si Leonora, Mihanja si Mihanja, Diana, e gjithë ata që... Me gjithë qenjen time dhe mundësit. Po. Të jenë versioni më i mirë i njerëzimit, të përqoj dritën të ime personale dhe të përfaqësoj edhe këtë akademi kaq suksesshme dhe mundin që i ke bo për gjithë ne si komunitet, si kombë shqiptar, ne në ambete vetëm të jenë mirë njës, kaq. Po, edhe Gjelania ka një pyetje, Mimoza është gripi sfide shërimit të rrugtimit, edhe si mund të largojmë me vizualizim apo me pohime pozitive. Unë për shembull gripin kur e pata e dini sa keq kalova. Janë ato momente transformimi që me të vërtet janë aq ndaja sa që duhet edhe proces fizik që të pastrohet energjia ose trupi, mbaret çfarë ndryshimesh kemi pat një jetën tonë, po ka raste për shembull kur ndjej dhimbje të fytit edhe e shoh se mund të fillojë diçka më e madhe, atëherë kthej kohën 3 ditë mbas edhe ose një javë, edhe i kujtoj gjithë momentet kur kam pat ndjesi cikletit në shpirt. Kur jam taku me dikant, më ka dhënë ndonjë siklet që i pa kuptueshëm, edhe ka shkaktu një shkak që unë të kem dhimbje të fytit, përballem edhe njëherë me atë njëjtën situatë edhe shërohem, po ka raste kur nuk e di, ndodhin shumë gjëra, takoj shumë njerëz edhe nuk e di ta bëj sakt se ku ka ndodhur sakt ai shkak, edhe nuk shërohem. Ka raste, por në shumicën e rasteve, në fillim, kur e ndjej se është duke ngasmu diçka fyti, e bëj këtë edhe nesër shërohem me njëherë. Okej. Okay. Suzana pyetën, a mund të marim trenimin për sekretet në internet me këste? Suzana pyetën, kontakto me vajzat, sepse ka ofertat mira, mrekullueshme, cilat janë tash, edhe me thonë kretë mundësit i keni, vetëm është vendimi juaj se si do vendosni për më tej. Kretë mundësit i keni të hapura. Me kaq besoj se mjafton. Për sonte, natën e mirë gjithve, natën e mirë Zenepe, faleminderit shumë për mrekullin që ti e, bukurin që ti përfaqëson, ose bukurin e brendshme e ke edhe jashtë, edhe lumë familja jute për ty, lumë ne që je këtu me ne. Faleminderit që po na jep këtë mundësi, po rritje. Njerëzit mendojnë se është vetëm pasuria materiale ajo për cilën njerëzit vinë në Empower, po nuk është vetëm ajo. Ajo është një nga pjesët
e jetës. Mirë po ka shumë gjëra tjera jetë edhe shumë aspekte tjera jetë për cilët ne duhet kujdesemi. Suksesi po arranë që ne t'jemi të lumtur me këto që i kemi. Dhe të falemdrej shumë për hapësiren, për çdo gjë që na jep. Nga detajet më të vogla, të mëdha. Falemdrej këtyre që na ndëgjuan dhe shihemi prapë në suksese. Qemi suksese për gjitha, në plazhet më të bukura të botës dhe të shpejt në një nga vendet më të bukura të Kosovës në Brezovicë, në hotelin më të bukur aty. Natën e mirë. Natën.